Të konsideruara si një prej destinacioneve turistike kryesore në vendin tonë dhe që mbyllën 2023-in me rekord numri të vizitorve, Alpet dhe gjithë zona malore e qarkut Shkodër do të kenë së shpejti harta digitale. Ato do të vinë ndihmë turistëve kur eksplorojnë shtigjet malore për të mos humbur rrugën dhe që të shmangen aksidentet e rrezikshme. Ideja jonë është që ndërgjësojmë dhe agjensitë turistike dhe guida turistike alpine që merren kryesisht me shoqërimin e tyre në Alpe, që të ato shtigjet e cilat janë të pamarkuara dhe të rrezikshme të evidentojnë maksimum ndërhyrja e turistëve. Administrata e zonave të mbrojtura apo e zbaton këtë projekt pilot në Kelment për të ushtrirë më pas në të gjithë zonën veriore. Këtë verë gati do të jetë harta digitale e thedh Valbon, një nga shtigjet më të eksploruara nga turistët. Dhe në shumë mbujtina janë vendosur harta digitale ku spjegojnë elementet kryesore të një shtegu, që janë shkalla vështirësisë, distanca, rrezikshmëria dhe destinacioni mbrojtës, destinacioni ku fillon dhe destinacioni të rrit, që thjesht me një telefon ti mund të skanosh ato dhe të japin gjitha informacionet për atë shtigje. Paralelisht në këtë periudhë zonat e mbrojtura po mbahen nën monitorim për të shmangur prerjet e palishme të pyjeve dhe ndërtimet paleje. Deri në pranverë piksinimi kryesor i joni ka qenë dy element. Ka qenë parandalimi i gjuetisë palishme në territorin e zonës Shkodra dhe prerjet abuzive. Harta digitale do të jenë risia e sezonit të ri turistik veror, që pritet që këtë vit të shënojë një rekord tjetër sa i përket numrit të vizitorëve.